Edhe di që kur ai flet seriozisht, flet kur ai flet gjoja seriozisht po e ka me si, e tim këtu e mu, jo, ja ka bë shoku, jo shoqa, jo... Unë me atë nuk mbetit qefi si... Po, ty si mi më thuë mu, jo, ja ka bë shoku, jo shoqa, ati mu aty, po si ma thuë me sa men... Po pse ma thuë ti mu e Marije, ku shë, pse zvin aji, aji, langara që i po vjen ti, pse zvin aji me më pojnë, pse zvin aji... Pjute pra. Po ti pse erdhe? Unë erdha sepse s'më pëlqeve kjo që ti u largove me pak fjalë, nuk e di ç'a pete ku. Unë s'u largova, po ti u largove. Ti më rije me të, unë nuk po rija unë. E ti po bëje gjeste, ti e din shumë mirë se kë bëu shumë gjeste, edhe me Xhelon, edhe me atë. Po tani mos u bë tani, po jo e Marije. Si ti bëjmë edhe ne të tjerë çka këtu. Unë paktën e di se po unë nuk bëj gjeste. Unë nuk vazhdoj shaka me mëngjesi deri në darkë. Vetëm për të prekur dikë. A jo, më marrë se... Vesh me mu nuk mundesh, vesh me mu nuk mundesh mi bo kur këta sene, vesh me mu. Të kam betë qefi ty që të bëra unë një pyte me? Mas më kam betë qefi se e ti... Unë nuk flas, për nga këj moment nuk po temam pëse e berë, si e bërë, pëse i foli, pëse si foli, pëse shme me mu, pëse rima të... A disa ashpë më këtë foli ti mu? Ashpër? Po, e këtë seriozitet këtu, ti më thu mu e kam u shok, jo, gjë ka bëhë dhe shoku, të thonë ndje se mura seriozitet se isha në qetë, tash mos ma prish, po pas taj mi për nerva të mëndu, tash pëse ma bëni kjo, pas taj se ndje se mura e mura pak, si këtu më ne, si më galate këtu, se isha në qetë. Ti dje më the si jam mirë fare, kam 2-3 ditë dhe pra ndaj jam mirë ku ta di unë. Ashtë okej, ndoshta nga pesë më ka folë Andrea se s'ka qenë mirë. Se dhe unë mund të them, po ketë diçka me mua ti, ndoshta ke i nata, ku ta di unë, prandaj s'më fletë. Pjer... Prandaj erat flasë, vesh... ketë diçka me prit, mua prit, fash. Prit, vesh me mu, ti si mund e mulish mu po është për një gëzim. Jo, prit, vesh këtë me ndo e ti pak, vesh me ndo pak, vesh pak me ndo, jema shumë. Ti këtë e merë si ullje që të bëra një pyetje për gëzimin, sepse... Po ti thom, thua ti që i ka marrë shoqen, shokut, po si ma thua mu ti? Ti e po ai i ka ndodhë, ti ma the, po ti ma the, ti pse ma thua mu këtë? Të shpjegoj që dikurat po, i ka ndodhë jashtë një histori. Po, e ti pse ma thua këtë? E ti pse ma thua mu këtë? Po pse ma thua ti? Ta thash me kuptim që a i ka qarë par dje, po, kër ishte ajo gosa, ka qarë për këta arsye. Jo se jam more ti, se ajo i ku fundja, së shme këtu. Po nuk kef se me mi thonë se a i qanë si fmi, a i ku hikë ku shike, ku shkinë, a i qanë pa lidhje. A i e ka një gjë që preket. Po e ja di dhe unë këtë gjëra që preket a i, ja di gjithë shka. A i person ka një, nuk e disa shpikojnë po, në shqipë. Pa i bënë qasme se e ka në këtë pjesë, po e ka komplet në pjesë tjetër. Ja, po, dim kreta. Andrea? Po. Kje, okay, se problem. Vazhdo, kje, okay, shok. Ma e shok në tonë mirë. Si? Ishala. Si the? Theme kje, okay, shok, o kje, ma e mbroj shokun. Dhe ty t'ka mbrojt, Andrea. Po, më... Dhe ti mua. Unë okay, këto nuk i harroj. Kje, okay, okay, se problem. Nuk i harroj çadoj që ka ndodhur këtu, unë nuk i harroj kush më ka ndaj tafër dhe kush më ka hedhur poshtë. As ti përmend kur, as nuk kam. Unë këtu nuk kam hedhur poshtë ty, thjesht siç kam atë, kam dhe ty një pyetje të bëra ti e morë për ters. Okej, okay, ndoshta tu duk se ku ta diun çka ke menduar në atë moment, sikur po të hedh poshtë, po të ul, po të ofendoj. Nuk është ofendim kur bëjmë pyetje. Më pas si atë dhe muti se s'mundesh kur, sa ajt